jam e lumtur që dikush është kuruar për lukun e kolegut ton Ermal Vakës dhe na i ka qetur pak, a? De jo vetëm. Me atë performancën e ti. Është sigurisht e rëndësishme shumë të dim si të kujdesemi për veten në raport jo vetëm me aspektin fizik, por edhe atë shëndetësor, ku më në fund deri dita dhe koha të diskutojmë për një recet të lumturisë, ku nuk të ndalon asgjë në raport me ushqimin, sado që kam nisur palestrën, teksa vjen mbrëmje dhe do të ha ashtu sikur se diun të ha gjithkohës, pa asnjë lloj norme. Po, në rregull, jo jemi në rregull deri këtu. Por si të ha dhe të mos kem probleme që të kujtoj palestrën? Pra ushqyerja intuitive, recetë lumturisë kemi titulluar ne. Hajde ta shpjegojmë. Okay, kemi një panel interesant dhe fantastik në studio, sigurisht profesionistë për diskutuar mbi këtë temë. Nisim një herë me Valbona Lato, nutricioniste. Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur. Mirëmëngjes, mirë se ju gjeta. Kënaqësi të kemi. Gjithashtu. Dhe psikologja Krisilda Lula, mirëmëngjes dhe mirë se keni ardhur. Mirëmëngjes, faleminderit. A sa e bukur është si temë? Shumë. Realisht po. Dhe duken në vajzat tona... Që i përkasin kësaj i fushet. Po, i përkasin kësaj i fushet dhe kujdesen shumë, por edhe ju jeni me këtë të ngrënurit intuitiv? Dhe më thënë, qëfar do thotë? Shiko, ngrëni intuitiv në termin psikologjik qofte dhe shëndetësor, është thjesht një mënyrë jo dietike e të konsumuarit të ushqimit. Dhe më thënë, vetëm me dietën nuk ka lidhje. Që nga kjo, që kur është ne heqim një restriction ose një rregull të shkruar që duhet ta ndjekim, që nga kjo fillon çelësi lumturisë. Sepse ne po bëjmë diçka që dëshirojmë. Pra trupi jon konsumon ato ushqime që do, ja shikon syrit do t'i konsumoj apo e ndjen që duhet t'i konsumoj. Ka lidhje me dëshirën e të shijuarit të gjës. Dhe qoftë ushqime lëngje apo çfarë do lëgjeje. Quhet në këtë farmase është mënyra më e mirë dhe më e lumtur për që njeriu të jetë në përputhje fizikisht edhe, si më thënë, emocionalisht me atë që e vazhdon ditën edhe jetën. Që vijon. Pikërisht, do të thënë mendoj që është shumë emocionale, më shumë se sa fiziologjike, sepse ne le të themi të ndajmë pak nga pjesa e uris fiziologjike që trupi kërkon nevojat e tij për të mbushur lëndët ushqyese të metabolizmit. Kjo ka lidhje më shumë me pjesën emocionale, pra ti edhe pse mund të kesh ngrënë, trupi prapo të kërkon disa ushqime që ti thua se çfarë po mhaj tani, dua një gjë të ëmbël, dua diçka tjetër. Ku është problemi në aspekt psikologjik, si të bindim veten, të kontrollojmë veten në këtë në radhë të parë, se pastaj tek ndoshta teoreksit e mund ta menaxhojmë disi. Personalisht me ideologjinë që të hash dhe ti je i gëzuar për atë që po ha, sepse i bën më mirë se sa të hash dhe pastaj të vrasësh mendjen në vot çfarë bëra. Kjo është më stresante dhe kjo i bën më keq trupit sesa vetë ushqimi të që po ha tepër, le të themi. Por na sindikon në shëndetin ton kjo ushqyerja intuitive, kjo formë. Kjo është mënyra më e shëndetshme në të gjitha kuptimet për të ushqyer dhe për të vazhduar ditën. Është shumë rezultative dhe ka shumë të për sukses kur fillohet në moshë shumë të hershme. Pra sa më i ri e fillon si mënyrë konsumimi ushqimi, aq më efektive është, sepse ti fillon të kontrollosh instiktet. Okay. Ato që normalisht pra kjo është naqoj një... në tepri të konsumimit. Thua që është një formë që mund të ndishet gjatë gjithë jetës? Sigurisht që po. Do me thënë, ti mund të konsumosh të gjitha ushqimet që në një farmase trupi ti kërkon. E kupton, kur ti shikon diçka dhe e dëshiron, do të thotë që trupi jot në një farmase ka ndezat të lampën që thotë, okej, konsumoje, se mundesh. Gjithë truku i kësaj është teksasia, gjithmonë është teksasia. Po, eksakt, këtu do e dilja në diçka më praktike, për shumë, gjithmonë është teksasia. Si kemi si formulë, si ta zbatojmë. Po, pra, por problemi është që kur ti konsumon një ushqim që ti jepet 300 gram me mas dietore, po, ajo 300 gram të instiktivisht do duket se kurtua, po pse 300, unë nuk ndihem i ngopur me kaq. Kurse kur ti konsumon diçka që e dëshiron, kjo lidhet pastaj edhe me pjesën e hormonit të lumturisë që ti e konsumon me kënaqësi atë gjë, fillon ndjesia e ngopjes. Automatikisht, edhe psikologjikisht, prandaj është e lidhur shumë kjo pjesë e stomakut me psikologjinë, kjo e ngrëna intuitive. Sepse ti automatikisht konsumon, je i lumtur, po ndërkohë e kontrollon dhe sasinë për arsye sepse ky hormon ka kryer punë. Ne konsumojmë ushqim për të ndjer të kënaqur. Kur ti xhaje e kënaqur duke konsumuar, do të thotë që ti e ke arritur qëllimin. Krisilda, a është një lloj të ushqyerit në këtë mënyrë, një lloj çrregullimi i organizmit ton? Le të themi që mund të futet te çrregullimet të ngrënit, por mendoj që më shumë se sa çrregullim, unë do ta quaja le të themi një alert që trupi ty po të bën. Domethënë, fokusohu tek le të themi çfarë po ndodh dhe pse trupi po të kërkon ty që të hash diçka. Pse e them këtë? Sepse zakonisht le të themi ndodhin kur ke emocione negative si trishtimi, mërzitja apo dhe stresi për ta quajtur edhe më shumë,
kur ti fillon dhe janë dy rastet, ata të cilët duan të hanë dhe ata të cilët dhe u prit atoreksi, pra nuk kanë dëshirë për të ngrënë. Dhe kjo vjen si pasojë stresit të madh, le të themi, sepse le ta quajmë pak më praktike. Në momentin që ne jemi të stresuar, pse themi se gjithë psikologët dhe gjithë specialistët thonë që stresi të bën keq. Ndodh sepse në rast kur ti je i stresuar, trupi vepron me disa mekanizma mbrojtës, të cilët domethënë janë të njëjtë me mekanizmat kur trupi është në le të themi në një situatë të rrezikshme. Pra, truri fillon të punojë më shpejt, i gjithë organizmit fillojnë të punojnë më shpejt, dhe stomaku, gjithashtu zemra, dhe në mënyrë të tillë, stomaku dhe truri merr perceptim që edhe pse mund të ketë ngrënë, un jam i urritur, pra sepse edhe vet ai hormoni, siç tha dhe doktoresha, prodhohen më shumë. Pra dhe ti tani trupi të kërkon të prodhosh hormonin lumturisë sërish, sepse je i mërzitur, je i stresuar. Dhe disa njerëz konsumojnë ushqimin për të ndjerë më të lumtur. Nga ana tjetër, kemi dhe rastet kur le të themi mund të keni dëgjuar të këta njerëz që thonë jam i urritur po nuk kam oreks. Që çfarë do të thotë? Trupi po të kërkon që ti të hash, sepse do të plotësoj nevojat e ti fiziologjike, mirë po ti je aq shumë i mërzitur, i stresuar, pra ke shumë emocione negative saqë nuk e ke mendjen të ushqim, pra nuk të vjen të konsumosh diçka. Dhe kjo është si thua një tip parë që ti po të thotë trupit që unë jam i stresuar. Dhe çfarë duhet bërë konkretisht në këto raste? Përveç ushqimit të rregullt, pra edhe në momentin që ti nuk, sepse këtë kam dhe nga përvoja personale, sepse jam një njerëz që kur stresohem nuk më vjen të konsumoj ushqim. Nuk të vjen të konsumosh? Jo, do më thënë jam nga të tipa që më mbyllë të oreksi. Dhe ajo që farë unë kam bërë dhe që e kam parë, do më thënë nga studimet që është efektive, është të mëndosh për një ushqim që ti e ke vërtet shumë qef. Dhe në këtë mënyrë, domethënë ty fillon dhe të hapet oreksi. Pra ka mënyrë që funksionon si praktik. Nuk e di nëse dhe doktoresha mund të më mbështesë këtë mendim. Në fakt të ngrenë intuitiv këtë ka si bazin, ti si bazë. Domethënë ti duhet të konsumosh ushqim kur ndjen uri, jo kur je i uritur. Domethënë janë dy faza që shkëputen. Prit se tani nuk e kuptoj. Këtë se kjo është çik. Duhet të konsumosh ushqim kur ndjen uri, jo kur je i uritur. Po, kur ndjen uri. Si ta kuptoj? Atë që ajo tha, domethënë pikërisht zonja e tha shumë bukur tha. Kur ti ke shkëputjen ndjesia, është ajo që ti praktikisht jen fiksë në stadin që i thua duhet të ha. Ti i thua, instinktivisht trupi tëm duhet të ha. Por çfarë bën psikologjikisht nga stresi apo nga shumë faktorë të tjerë, ti e frenon këtë gjë. Dhe çfarë bën konsumon kur ka arritur në pikën që karburanti ka shkuar në zero? Pra, e them ndryshe me fjalë të thjeshta, mos qëndroni gjithë ditën pa ngrënë dhani në 5 apo 6 mazë ku ka kputuria, por dhe këtu e ka dhe suksesin. Logikisht në drek kur ti jet vakti i duhur. I ngrënë intuitiv, prandaj është perfekt kur ti e dëgjon trupin në çdo detaj në konsumimin e ushqimit. Domethënë në çdo instinkt që të vjen. Këto që po diskutojmë na, i bie që të hajmë zjuarsi, po kur na e kërkon organizmi, jo se zjuarsi është të krijojmë dhe abuzim, gjë, të bindesh. Do të thënë ne në përgjithësi kemi prirjen, pse i bindesh një diete? Po. Pse? Ajo është të kontrollosh, ajo është të përdorësh logjikën. Ne po flasim që ti duhet i bindesh emocionit dhe ndjesisë së trupit tënd. Vetë trupi jot të dikton dhe të tregon se çfarë duhet konsumosh dhe si duhet të sillesh. Por nëse ne lëmë të lirë edhe i përgjigjemi thirrjes intuitive që duhet të konsumoj, duhet të konsumojmë. Këtu dalim tek që ju thashë tek hormoni kënaqësisë, që ti kur han atë që dëshiron, që trupi ta kërkon, ku dëgjon në një moment ti shef diçka që është më shumë kalorike se sa po të jetë më pak kalorike, por nëse ti e konsumon atë sepse ke kënaqësi, ti nuk e për të ngrënë një apo dy apo tre pesë copë. Ti ke për ta shijuar atë gjën. Dhe këtu nuk shkojmë të abuzim. Ky është. Un kam vënë re për shembull, unë dhe Ermali kur jemi në këto drega tona ose dagat nuk dim të ndalojmë. Ah, okay. Pse nuk dim të ndalojmë? Sepse ne mund të konsumojmë drek në 4 pas ditës për shkak. Po, po. Ja shkojmë në një tim pik. Ok, jemi të qartë. Faleminderit shumë për këtë informacion. Se na, domethënë nuk është se nuk e dinim, por në kuptimin e harrojmë ndonjëherë dhe nuk jemi të qartë. Po. Kështu që në këtë formë edhe ne i themi gjithmonë dëgjohet trupin. Ka raste ndonjëherë që edhe vetë trupi nga anët kimike ka lënd minerale apo vitamina që i ka mungesë dhe shpeshherë mund të dëgjosh ose vetë mund të ketë ndodh, që të ke një frutë që nuk e konsumon kurrë për shembull. Dhe ka momente që thua, "Wow, ta haja një kështu." Sepse trupi në fakt është duke të kërkuar pikrisht atë që të ofron ai lloj fruti. Domethënë vet instinktivisht ti je duke kërkuar. Kjo është e ngrënit. Domethënë të ngrënit intuitiv është thjesht i bindesh asaj emocionit, por ndërkohë edhe instiktit të trupit tënd dhe ti gjithmonë të drejton ajo gjëja.
nuk e lë rregullin të drejtoj. Me rregull do ta thyesh. Kjo mënyrë e të ngrënurit. Po. Pavarësisht se ne jemi majsa po shtrojmë bisedën në studio, ju po thoni që nuk të çon në deri në pikën që ti mund të bëhesh obez. Jo, normalisht jo. A të dërgon, a mund të ka rrezikshmëri të jesh i prirur të bëhesh një obeze duke ju përgjigjur mendjes për ushqimet që ti kërkon organizmi? Kjo është me faza, nëse ti ke ndjek një jetë me dieta strikte, me regjim ushqimor, me, do me thënë, ti ke një ndryshim drastik, kur fillon të konsumosh intuitiv, ajo ka fazën e vetë që normalisht po. Sepse ti do fillosh të konsumosh çfarë do lloj kalorie. Mm-hmm. Automatikisht, kjo është ngrënit, do me thënë që ti konsumon çdo lloj gjeje që ke dëshirë ta konsumosh. Po. Emocioni jo të thotë ta konsumosh. Por ndërkohë, në momentin që ti me kalimin e kohës fillon të ndihesh mirë në habitatin, sepse ajo ka dhe pasojat psikologjike që ti fillon të ndihesh mirë me veten tënde, me trupin tënd, fillon ta kontrollosh edhe instiktin, fillon ti kontrollosh edhe vaktet. Dhe të gjitha këto, me kalimin e kohës, ti trupi jot fillon normalizohet. Pra i depoziton të gjitha atje ku duhet i depozitoj dhe fillon të konsumoj dhe energji nëpërmjet yndyrës tënde. Kjo, ka atë fazën e keqe, por ama në momentin që ti i reziston dhe kalon atë periudhën që i themin 6 mujore e 1 vjeçare, ti automatikisht je shumë herë më mirë se sa me dietat strikte apo me regjime. Strikte, të cilat përdorim herë pas here. Mendoj se është konstatimi i drejtë, po e marrë mëse tepërmi nga eksperienca personale, ndoshta ju mund të ma konfirmoni ose të marrëzoni si tezë, teksa nuk kemi të ushqyer, edhe psikologjikisht nuk kemi mirë. Pra nuk kemi në gjendje as të mendojmë mirë, të mendojmë në formë kreative dhe as të jemi 100% frytëllënës. Është shumë vërtet sepse ti nuk përplotson nevojat e bazë trupit dhe jo më të kalosh tek nevojat e tjera. Pra, edhe nëse ti mundohesh të fokusohesh diku, trupi jot po të çon sinjale akoma që të lutem më plotson nevojat e bazë, që janë uria, domethënë ato që trupi ti duan për të rezistuar në një situatë të caktuar. Por duke u nisur dhe nga ajo që ju that, është vënë re nga disa studime që njerëzit të cilët kanë këtë ushqyer në intuitive, pavarësisht se janë shumë të lumtur kur konsumojnë ushqimin, mbasi e kanë konsumuar, ata kanë ndjenja faj, që pse e hëngra këtë kur unë nuk kërse isha i uritur. Dhe këtu fillon e gjithë problematika, sepse fillon nga stresi më parashëm që kishin, fillon dhe... Kalim dhe stresi nëmër... Shumë, shtohet dhe një stres akoma më shumë. Ok, mund të kemi një sugjerim në raporte me formën dhe mënyrën se si konsumojmë vakte, dhe jemi mësuar tradicionalisht të konsumojmë 3 vakte dhe këto herë dhe të zgjatura në kohë. Sa herë duhet të konsumosh në ditë? Normalisht në një fet që duhen konsumuar në total 5 vakte. 5 vakte. Si me thënë vakte kryesore që quhen mëngjezi, dreka dhe darka dhe ato vaktet e ndërmjetme që janë para dite dhe mbas dite, si me thënë. Nëse ti konsumon, sepse këtu ndahen pastaj mënyra e ushqimit që ti konsumon. Në vaktet kryesore ti konsumon kilokalorit më të larta, në vaktet e ndërmjetme ti mund të marrësh qoftë edhe një break dhe ideja është për të ndjerë ngopur dhe për mos ta lënë trupin që si të thonë se po, domethënë ti jetë gjithmonë në atë pjesën që ta kesh mendjen tek ushqimi, çfarë do konsumoj, çfarë do ha. Nëse ti je gjatë gjithë kohës në aktivitet, në pjesën e qoftë në marrëdhënie pune apo kudo, automatikisht trupi konsumon. Kjo do të thotë që çfarë duhet t'i japësh ti? Ushqim, sepse e vetmja mënyra ajo është. Por tek të ngrënit intuitiv për shembull, po. Normalisht është kjo që e tham që është pjesa e vakteve minimalisht 3 vakte duhen konsumuar. Dhe çfarë bën? Nëse ti e kontrollon këtë gjë, kjo është perfekte. Sepse çfarë ndodh ndonjëherë edhe nga kjo ana psikologjike të ndjerit mirë, kalojnë ato oraret, sepse për shkakun ka dhe pjesa e restriction orare, që ti duhet konsumosh minimumi 2-3 orë përpara gjumit. Ushqim. Sa do të jetë diferenca nga vakti në vakt? Ka ndonjë sugjerim? Varet, sepse varet nga individi, çfarë aktiviteti bën, por normalisht nuk është se minimalisht të paktën 3 orë duhet të jetë një shkëputje, që të ketë një... Dhe s'ka asë një gjë pastaj, secili e ndjen sipas mënyrës vetë. Mirë, për të pasur një mendje të shëndosh dhe një trup të shëndosh, ne mund të ta përdorim të ngrënjë intuitive, do të thonë ti plotësojmë dëshirat organizmit tonë. Por pa e tepruar. Gjithmonë kjo është. Ashtu si që adashja ime Bona e duket që e ndjek, por edhe Krisilda, urime, komplimente, faleminderit që ishit me ne sot. Faleminderit, faleminderit juve. Gjithashtu, faleminderit.